Shërbimet e komisariatit të policisë Mirdit në vijim të mega operacionit kombëtar sundimi i ligjit dhe në bazë të informacioneve të siguruara nga inteligjenca policore se një shtetas po transportonte mina me telekomand që do të shërbenin për të kryer krime kundër personit, kanë organizuar dhe finalizuar operacionin policor të koduar Safe City. Në hyrje të qytetit të Rrëshenit, shërbimet e policisë kanë lokalizuar shtetasin e dyshuar i cili lëviste me kom në drejtim të qytetit dhe ka ndërhyrë menjëherë. Si rezultat u bë arrestimi në flagranci shtetasit me inicial Alet MJ 28 vjeç, banues në Çafunaz, njësi administrative Rubik Mirdit, rezident në Malin e Zi. Shërbimet e policisë gjatë kontrollit në çantën e shpinës së 28 vjeçarit gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale 2 mina me telekomand me lënd plasë C4. Në vijim të veprimeve procedurale gjatë kontrollit të kryer në banesën e këtij shtetasi, është gjetur dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale një armzjarri Kalashnikov dhe një sasi municioni luftarak. Nga veprimet e para hetimore dyshohet se 2 minat me telekomand 28 vjeçari ka siguruar në Malin e Zi, ku ishte i punësuar. Në bashkëpunim me prokurorin vijon puna për dokumentimin e plotë të rrethanave të rastit dhe për identifikimin e shtetasve të tjerë të përfshirë në këtë veprimtari kriminale.